Sot në orën 8 është hapur procesi primarave për Bashkinë Kruj. Këtu jemi në zyrën e Partisë Demokratike Dega Fushkruj. Deri tani, sipas të dhënave, janë rreth 1700 antarë simpatizantë që kanë drejtë vote. Ora është diku te 10 dhe kemi një pjesëmarrje diku te 30%. Pretendohet që deri në darkë të kalojë deri në 70% 80% të pjesëmarrëve. Jo, deri në këtë orë të ditës nuk kemi as tensione as problematika, votimi ka shkuar i qetë, si që shikoni njerëzit po qëndrojnë në radhë, dhe nuk ka asnjë problem. Fushkruja, Deg ka 3 kandidatë të saj, Kruja ka 8, ku së bashkë shkojnë 11 kandidatë, kandidatët e fushkrujës janë Aqif Mesi, Agron Loga dhe Ndriçim Babasi, ish deputet i zonës. Deri tani akoma nuk kemi një kandidat të caktuar i cili mund të marrë shumicën e votave, por gara pra qytetë fort.